Cfare ndodh me melcine tuaj nëse pini 2 kafe në ditë? Ka ditë kur mëngjesi nis me aq vrull sa një filxhan kafe nuk mjafton dhe me njëherë pini të dytin. Kafja është një nga pirjet më të populluar në botë, duke patur në konsiderat faktin se çdo vit njerëzit pinë plot 450 miliard filxhan kafe. Kafeja është e pasur me antioksidant dhe mund të jetë dobishme për melcinë. Melcia është shpeshe rrezikuar nga ciroza hepatike, një sëmundje kronike e cila shkakton bllokimin e qarkullimit të gjakut në melci. Por të dhëna tregojnë se nëse pini 2 filxhan kafe në ditë, mund të paksoni gjazat e cirozës hepatike. Një studim i vitit 2016 zbuloi lidhjen e fortë me konsumin të kafes dhe rrezikut të cirozës. Sipas shkencëtarve, kafeina metabolizohet në një substancë e cila parandalon zhvillimin e cirozës së melcisë. Ndërkohë, shkencëtarë të tjerë amerikan janë të mendimit se pirja 2 filxhanëve me kafe në ditë ulë rrezikun e prekjes së melcisë nga hepatiti C. Sipas tyre, kafja përmban 100 përbërës aktiv, përfshirë antioksidantët, polifenolet dhe kafeinën. Kjo e fundit luan një rol kryesor në rrezikun e kancerit të melcisë. Një studim i vitit 2005 i publikuar nxori në pas se sasia e kafes ka lidhje të drejtpërdrejtë me uljen e gjasave të shfaqjes së sëmundjeve të mëlçisë. Ana tjetër, kafja luan një rol të fort parandalues kundër hepatitit C, një sëmundje ngjitse që prek mëlçinë. Plot 150 milion njerëz në botë vuajnë nga kjo sëmundje sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Shumë studime të kryera në vitin 2009 dhe në vitin 2011 treguan se kafeina ka një rol mbrojtës të mëlçisë kundër shumë sëmundjeve kronike. Sipas tyre, progresi i këtyre sëmundjeve ngadalësohet fal konsumit të 2 ose 3 filxhan me kafe në ditë. Efektet të tjera të kafes ulë rrezikun e sklerozës së shumëfishtë, ulë rrezikun e vdekjes së parakoshme, lufton depresionin, mbron nga diabeti tipi 2, pakson gjasat e shfaqjes së kancerit të lëkurës, përmirëson performancën fizike, ndihmon në rënien e peshë. Këtë përfitime vlen nëse ju pini më pak se 3 filxhan në ditë. Në të kundërt, kafja mund të kthehet në një armik të organizmit. Kafja nuk duhet pirë me stomak bosh, sepse shkakton një rënje të menjëhershme të sheqerit në gjak dhe rrit nepsin për ëmbëlsira. Ju nuk duhet të pini kafe pas orës 2 dhe shoqëroheni me kanel pluhur për një shije më të mirë.